Sepse Allahu nuk ka nevojë për adhurimin tënd, Allahu nuk ka nevojë për namazin tënd, Allahu nuk ka nevojë për bamirësinë tënde. Allahu nuk ka nevojë që ti ta adorosh atë që të madhërohet. Sepse e di çfarë? Disa njerëz zgjohen musliman dhe vdesin si jo besimtar. Dhe disa njerëz zgjohen si jo besimtar dhe Allahu ju uzon ata dhe vdesin në këtë fe. Kështu që feja Allahu të ecën përpara, me ty ose pa ty. Jo musliman po më kontaktojnë, duke më thënë, vlla, dua të bëhem musliman. Familja ime është aq shumë kundër kësaj, nëse ata e kuptojnë, nëse shohin që jam bërë musliman. A kemi ne këtë problem? Ne nuk e kemi këtë problem, da. Atëherë, ku është mirënjohja jonë? O Allah, vlezër dhe motra të dashur e të nderuar, kjo është diçka më dëgjoni me kujdes, Paul. Më vjen ndërmend një ajet kur bëhet fjalë për pendimin.